Edhe ndërmarrja publike komunale Tetova-Tetov ka organizuar aktivitetin Ne kujdesemi për natyrën me nxënësit e shkollës fillore Kirili dhe Metodi. Qëllimi i aktivitetit ishte që të sensibilizohen të rritë dhe të gjithë qytetarët mbi ruajtjen e hapësirave të gjelbruara, pas sërtim publike, me qëllim që të kemi një ambient më të pastër në qytet në shërbim të cilësisë së jetesës. Në rast në kësaj dite, dhe ditës së planetës 22 prilli, ndërmarrja publike komunale Tetova-Tetov vizitoj 4 shkolla fillore, duke dhuruar lule dhe druj, si edhe për të pastruar ambientet e shkollës, dhe bashkërisht me nxënësit të bëm aksione të tillë për të kremtuar këtë ditë dhe për të dërguar një mesazh tek gjithë ne. Ne do të kujdesemi për tokën dhe për planetin, pra se ata na kanë dhënë shumë të mira dhe ne do të vazhdojmë në mënyrën e më të mirë në mundshme këtyreve. Prandaj do doja shumë herë këmë bërë për porosi edhe kësaj radhe të shfizoj rasin që ne si qytetarë, duke përfshirë edhe ndërmarrjen, po edhe qytetarët, të jemi shumë më të kujdesshëm për hapësirat publike, për parqet, të kujdesme në mënyrë më të mëshme për arsye se ata janë tonat, dhe në këtë drejtim do të kujdesme më shumë për ta. Nën motën ndrujmë për planetin Tokë, sot shënohet dite e planetit Tokë në mbar botën. Qëllimi është të zbatojnë aksione gjithkundër në përbot për mbjelljen e përafërsisht 8 miliard drujmëve deri në vitin 2020.